Gjatë një seance me dyert të mbyllura, gjykata e posaçme i komunikoi masën e arrestit me burg ish deputetit socialist Alçi Bllako, ndaj të cilit rëndoi ndyshimet për korrupsion dhe shpërdorim detyre në lidhje me aferën e inceneratorit të Fierit. Prokuroria këmbgulli që masa të mbetej në fuqi duke argumentuar se ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit ka falsifikuar akte duke ndryshuar destinacionin e pronës ku ndërtua inceneratori nga tokë arë në tokë trual për të rritur fiktivisht vlerën e shpronësimit. Ka udhëtuar me bosin e kompanisë koncesionare Klodian Zoto, i cili aktualisht ndodhet në kërkim ndërkombëtar, si dhe ka përfituar afro 15 milion lek në formë rushfeti nga punësimi fiktiv i babait të tij pranë inceneratorit të Tiranës. Argumentat e SPAK-u kundërshtuan nga avokati ish deputetit. Tre faktet penale për të cilët ka identifikuar organi procedural i hetimit, që lidhet me shpronësimin, që lidhet me pagën e fiatit, në cilësinë e drejtorit të akumit. Edhe mendoj se janë akte të prodhuara jo nga Alçi Bllako. Alçi Bllako në cilësinë e sekretarit përgjithshëm ka përcjell vetëm dokumentacionin për shkak të akteve që dalin nga Këshilli i Ministrëve, siç është vendimi i Këshillit të Ministrëve. Por a ka udhëtuar ish deputeti me Klodian Zoto drejt Italisë? Për avokatin kjo nuk përbën provë, sepse fakti që ata kanë qenë në të njëjtin bord avioni nuk tregon për miqësi apo lidhje mes tyre. Sa kohë nuk është provuar që bileta është paguar nga Zoto për Bllakun? Alçi Bllako është i dyti zyrtar i lart pas ish-ministrit të mjedisit Lefter Koka, që shkon prapa hekurave për aferën e inceneratorve, ndërsa SPAK deklaron se e po vijon hetimet.